Mirë, tani jemi në momentin special të mbrëmjes, sepse do vinë të ftuarit special, dhe ata janë dy artist meshkuj shumë të suksesshëm, por nuk u kuptoj se çfarë na ka gjetur ne në Kalifornia e qoftojmë vetëm djem. Sa herë që bëhet fjalë për gjallëri, për energji, për entuziazëm, për këngë të kërcyeshme, gjithmonë emri i tyre do të lakohet. E, së fundmi, ata sapo kanë publikuar një këngë e cila është bërë tepër virale, të gjithë njerëzit e këndojnë një zëri. I mirëpresim me Duart Rokiti të Zjarta, Klajdi dhe Bruno. Po, ku je? Mbrëma. Ku je Marina, mirë se të gjetët. Marina, mirë se të gjetët. Mbrëma, po, Faleminderit. Faleminderit. Par dashurie. Se s'mund vija do Duart Bosh, dhe më thënë. Urdro. Se nis ditën do të pa Nutella, më një nuk e nis do. Dhe nuk e marrë do ditën pa lagu me shampaj. E, jeni të papar. Ajde, dhe nuk e prisja këta. Sukses e shumë në shpinë e re. Pizorën të gjitha. Qatë keni nevoj për dasma, a hengje, syne ti, na telefononi, Klajdin, ose numrin, e keni poshtë e titrat. Tani do uleni, a mund të kuptoj, si ka mundësi që publiku jo do kaj shumë? Keni ndo një formullë sekrete? Unë mendoj që dhe ne kemi shumë dashnit madhe për publikun dhe kjo është nuk ka formullë sekrete. Jeni ullër në një këngë që nuk e dija e dini është pak i zjartë. Unë do të filloj sfidën, e vërtet apo guxim? Marina, na, na, na. Do të lexoj pyetjet një nga një, përgjigjet do të jenë të shpejta, në rastin se ju nuk pranoni të përgjigjeni në mënyrë të sinqertë, do të merrni nga një sfidë. Okay. Po, po, po. Unë i lexova ja dy, po nuk isha lan bie mua. Po ti ku i lexove më? Ja ty. E di si janë për transferin sy. Si ti si unë. Si ti, për shembull, në njëri mund të jetë duke folur në celular, Klajdi e di se çapo fluti. Ki kujdes. E kemi transferin. Më jep Bruna, më jep titullin e një këngë shqiptare që s'do ta këndoje kurr. Thuaje. Se theme, Laila e Krysirosa, ja. Jo, jo, po për kënjen. Ose kënjen, mërë, ose kënjen, ose a këndovi javën e parë në dasëm. Do marrë është sfidë? Jo, të gjithë të këqia t'in zikra kolegu. Po që të them? Thuaje. Po e të vërtetën? Po që të them, nuk them asë i fje. Okej, shumë mirë sfidën. Ha, ta, po, uap zarfi. Uap zarfi. Bruno, cila është sfida e Brunos, do të bësh mimikën më të shëmtuar që mundesh dhe tani do të apostoj unë Instagramin tim. E bën kollaj ajo, se ka problem fare. Jo, se bën kollaj, se do të turproj para 1 milion njerëzve. Hajde Duart Rokiti për Bruno, një Duart Rokiti. Mere? Mere? Jo, seriozisht e këtë? Seriozisht e kam, bëj e ftyrën. Dhe ku ja gjete? Bëj e ftyrën, më të shëmtuar. Po si që ke, o mos më ndosh shumë, si që ke. Vazhdo. Afroj edhe pak, ma afër gushës. Gjo, nuk kam, pa shazodhe nuk kam, nuk kam më kesh. Nuk kam, pa shazodhe nuk kam, nuk kam më kesh. Sa bukur ka tash. E shini dhe juve, unë do të postoj tani live. Klajdi, gjëja me sikleqëve që të kanë dodhur. Ka qenë një, kemi qenë në koncert në Dibër të Madhe. Nga fillimet e koncerteve time dhe si që isha në koncert, sa po mbaroja performancën. Ndërko Flori po zbriste shkallët. Unë me peshirin ndorë, sa kësha marë peshirin, e po i thja, ku po shkon me drapër ndorë, mbam rash nga skena. Jo. Rash nga skena dhe mbë copë, unë grita tak, moj e mira vetu, këngë në vazhdova ama. Po e bukër është, edhe pisë mbrapa, se e lezesh me shumë. Unë do kajsa nga mbrapa. Bruno ishtë aty. E i them unë, u duka kesh, u duka kesh. Shqy që ka pasë pak në fillim, ta pasaj së të pashme, si kur unë rakë në kati shtatë. Shqy që përgjigje i ka dhe në Bruno. Pasë që fillim, lo. Pasë pak, pasë së pashme. Përgjigje e sinqertë. Bruno, një gjë që të jep... Mosër vetë të lutëm në diskutim sinceritetin tim. Jo, dhe tani ti e shumë mirë. Një gjë që të jep kënajci, por është e turpshme. Hamo, Bruno. Hamo, Bruno, flit tani. Seks. A ti s'ku një. Po që është tërkju turpi masë shumë. Po pra, po s'më lëtë shprejë. Qenë ka t'jallë me në muzë. Ha, urdëro? Asë gjëmë. Jo mos kini si nga shani djali, djali ka shani djali. Klajdi, qëfar ka qenë gjëja më çuditshme që ke blerë dhe që të ka vendosur në siklet ty, por edhe shqitsin? Hajtë se unë e di, fol. Po të shi, kur kam qenë i vogël në farmaci prezervativa. Stia si ka thesha. Edhe si athe? Edhe si athe? Shyshyr lastik. Se kisha të shuar në një mënese. Bruno, cili është vëndi më çuditshëm ku keni bërë dashuri? Po pse vetëm u këto pyti me Marina se... Se i sikletë me Marina. Shpi pa gota da të shkri, nuk shkri. Ka i problem, o do të vejnë sikletë sot, o s'ka.
thuaj e vëndin. Po me ro zarfin, me zarfin, ja ku e ke? Po ja kështu po shpemës. E një qëdicëm. Vërtet e ke? Pemës u lirit, ka qenë dhe u li. Po ku, në Elbasan? Elbasani ka u li, shta, sa të dush, ka plot. Elbasani për u li në bajti. Ku që pas ka qenë këj Bruno, pa, pa, pa. Nashtor, djali nashtor. Klajdi, nëse të... E ka për me vënesë. Nëse do të krijoje me patjetër një lidhje dashurie me një vajzë të showbizit shqiptar, cila do të jetë ajo? Spreu. Me qenë se ishe i sinqert. Tu nazure çingushte, po ta kisha në mendje sa ta thesha këtu butalla jam. Bëj sfidën. Sfidën, okay, me qenë se e pranon? E pranojmë, si se pranojmë. Klajdi. Me kënaqësi bile. Vazhdo. E shohim. Shalas na bjen një event. Do të imitosh Brunon, se si reagon ai kur vjen një fan se çmendur. O, a për të imituar Brunon, direkt po. Nisja dhe pastaj do të vi dhe fanca. Të lutem një karrige desha. Apo jo, mira vetë, mira, skaq, mira ndër këtu. E po jo, se djali do të çik karrige të shtrirë dri pa krah. Jo, sikur e hatosh ku e ke çik bëj. Nisja, mbaron që mbaron koncerti, edhe ne shkojmë te dhoma, jemi kështu të qullesh. Oh, po, putë më kolik, po qa bënë këshu, po shtaj gjatë programit, po të kam të në qitese, mos bëjmë dhe barë, keme këtu. Pasaj, vjen në i fanse, më kuptoj. Prit, fancja! Aman Ofriti, po fitë të ndrojnë, fancja e zjarë të Brunos! Pasaj, vjen fanse, atë ndrojnë bluzës, dhe një shumë. Ku e kemi fanse? Hajde këtej, hajde këtej! Jo, Bruno, nuk është fit, o Bruno! A ka mundësi ti vëdeshe? O ti, i lërë të këpema, ka, i qëtë këtu tani. Ka dhe një i tretën, shkosh me gratë martuar aty. Po prit Ofredi, thash mos e fut ka shpejt atë barë, se jemi që, si jeni? Është Bruno. Mi, haj, si jeni zemë. Shë që që jarita kësaj dite. O, falendej, shumë që pinjarë të koncertin tonë. Ti e Bruno? Mje që kemi. Ska problem, nuk ju prisim në më të rinë. Kam gjuar që ty të përqenë gratë martuara. Po kjo që ka fanse shumë intensive, po ka si ka hash intensive, Bruno. Gjo, po, pa, tjetër, po, urdro. Vdes! Maron, po po. Edhe unë për këtë vdes. Ka fiksim, që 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 arrita ditës. Ti po fletë për vetën të ndë. Po. Sulju. Ta kishim bërë dhe foto, se jemi dhe për... Ullu. Po, pa tjetë. Pa tjetë. Se jemi dhe pak lodhë, në kuptan. Po mbaj. Po mbaj. Po mbaj. Po e foton si Bruno. Foton si Bruno. Dronit e shi. Ato leke do mjabë është ta shi, apo do mi dërgosh me bank? Qa kishe? Me me bank se kemë... Në skenë, në prapa skenë. Falim derit. Të dalë? Të dalë, të dalë. Jo. Pa dhe nërë, nërë. Po ma shëshërë i belatke. Po jo, të lutë. Ma shëshërë në doli fati, jo, thot Marina. Në dua të lajdin. Edhe unë të. Bruno, me qenë se thej që nuk ka ndodhur kështu. A ke pasur diçka më shumë me një fanë se pas koncertit? Fol. Jo. S'm ka ndodhur. Dgjoj, ti pretendon se këtë pyetje i bëra kotën? Po. Se po të më bëj tani po më ndaro. Dgjoj, ti apo në publiku. A mendoni ju që jam i tillë unë? Urdhë. Çao. Çao. Ja. Nuk. Sa vajza ka puthur Klajdi numri sakt? 58. Vërtet e ke? Do më dhe me të me sa mbaj mend. Shqiplajdi, edhe që duke shë a ideali mirë korqarë. Po po themi për faqë e këshu që i takojme, e ke për asë është. E mo, eti, e, i lem këto. Jo, edhe të faqë, nuk vazhdo. Nuk pëta japë, të se të... Po e dinja unë që ka hatër të prana. Pyetja e fundit e mi... A ju ka ma bit me Luanën, pra taj. Pyetja e fundit, a ju re zemra për ndo njërën tani? Po. Valaj po. Po, a? Gozo të than po. Po. Bruno, edhe Klajdi të po. E mbyllim, e mbyllim, e mbyllim, e njerë të sfit, kalujmë të këtjetra. Ne do të realizojmë një reklam, por një reklam si kur është të gjiruar në vitet 80, pra në kohën e partisë të punës, në kohën e komunizmit, ne do të përshtatemi edhe si karaktere, kështu që do të bëjmë një herë gati, presë dhe Visjani në skenë. Marina, na, na, na. Përshëndetje shok dhe shoqe, lavdi partisë komuniste. Jeni të apasionuar pas furnelave? Atëherë, ne kemi atë që ju duhet. Furnela me vajguri, të gjitha ngjyrave, gri të herët, nëse keni ankesa, është shumë e thjeshtë. Përfundoni bashkë me fisi në spaq, në të bukrin spaq. Vazhdo shok. Lavdi PPSH-s.
Furnela me vajguri do ju ndryshoj jetën. Mund të gatuani çfarë të doni, që nga fasulet deri te bamjet pa mish. Sepse mishin nuk kemi që duam, jo se nuk ka. Ashtu se që nuk ka që na duhet qumshti, vezët, buka, salami, perimet, gjalpi, djathi e tjerë. Edhe bardo, edhe gjak do derdin mbi furnel. Shok dhe shoqja, furnela me bajguri vjen direkt në shtëpin tuaja. U asjelim ne në shtëpi, duke e mbajtur ju vetë mbi kuriza. Përveç gatimit, shtëpia juaj do të mbushet me aromën e gazit natural, dhe ju do të mbani gjatë gjithkohës aromë vajguri. Pra, nuk do të keni më nevoj të përdorni sapun për sqetullat. Parti, Enver, jemi gati kur do herë! Përshëndetje shokë, përshëndetje shoqe. Ju këshillojmë furnelën me vajguri. Levizet që kokën vlaj. Edhe për ngroje. Mblidhu një rreth të furnelës bashkë me familjen dhe shijoni ngrohtësinë e vajit të gurit. Edhe po helmuat, nuk dorroni ju, por dorroj partia! Rof partia! Rof partia! Format e mrekullueshme katrore të furnelës me vajguri ju mundësojnë të vendosni atë kudo në për shtëpi. Por në qovë se ju mendoni se ka vënd për përmirësime, na shkruani. Dhe ne do të sigurojmi që të përfundojmë bashkë me familjen tuaj në burdin Burgun e Suktit. Ose nga Drenova. E kemi afër me shpinë. Dhe përveç furnelës, me vajguri, do të merrni falas dhe një përgjues për ta vendosur pranë murit të komshinjve. Mos harroni, sa më shumë komshinj të spiononi, si zakonisht bëjmë, aq më shumë vend do keni për të përdorur furnelën e mrekullueshme me vajguri. Bravo! Furnelën mund ta përdorni edhe për të marrë ngjyrën e plazhit, ose siç do të quhet në të ardhmen, solarë. Mjafton të qëndroni pranë furnelës dhe do të pësoni djegje të shkallës së dytë. Dhe pavarësisht dhimbjes që do të ndjeni deri thellë në shpirt, do të keni ngjyrën tuaj të preferuar të plazhit. Atërë, si që thashë shokë dhe shoqe komuniste, furnela ju mundëson në ngroje të tërthortë. Dhe me që jemi të ngroja, nuk duroj dot, doj themë, jam një mami e nxehtë. Djekë më shumë se furnela, më telefononi me postë, ju presë ke palati brigadave. Parti e ve, jemi gati kur do e, parti e ve. Na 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 na. Mirë, tani do të ndalemi tek një tjetër sfidë. Për hir të së vërtetës, ju nuk besoj se keni ndonjë këngë që nuk dini ta këndoni. Ndaj, unë e kam marrë përsipër këtë lloj gjëje si tekst, po. E kam marrë përsipër, do të nisim tani më një herë me këngët e përzgjedhura. Në momentin që kënga do të ndalet, ju do ta vazhdoni tekstin. Nëse nuk e vazhdoni tekstin, ju do të lageni. Ja ku e kemi ushtrin ton, jemi armatosur të gjithë. Andaj, shpresoj që unë të fitoj. Do ta nisim me Brunon. Gati, këngën. Hajde, hajde. Tu shëtit në arat gjata, një të zbarit njo. Tu shëtit në arat gjata, një të zbarit njo. Ne të dy na zuni vaba, rame fjetëm gjumë, aman. Ne të dy na zuni vaba, rame fjetëm gjumë. Pa e dikë të këngëzën, është në pasani. Po si që kisha
dëgjuar një informacion që Bruno nuk i dinte këngët e Elbasanit. Gjeni. Po ti mos e mo Klajdi. Po thash për sa të tjera ju kishit gjetur më të thjeshtë. Kënga e dytë për Klajdin, regjia gati. Njero unë shok i mjeri se t'ja bëjt ani. E por nuk e pleva do t'a bëj me porosi. Më në fund e mora dhe e për të dy po vi. Sa për kur t'a shumë këve shu thush t'a një. Gjithë dyqanet i kërkova, rrë qytetit ta në mban. Por fustanin që të zjova, jo vitrinat nuk e kan. Kur në den moj vas pazari, vjeri plak e ndes. Fustani me dziza, te koka janë des. Fustani me toka, hajde dhe më kjera kjera. E kushta dhe u e kushta da. Hajde dhe moj vjera keja, e a i djari që të ka. Hajde dhe moj vjera keja, e... Nuk me ecë. Ha? Që ma kishin gjithë dhe nga fjeri, si kaj. Zuat më dështoj sfida. Tjetra, bus që është goca, ti. Po. Po në këndoj bashkë me kolegon, këtë më vjen kesh. Ja, këta e dim e dim, lëshohje, lëshohje. Hajde në dricare, bus jesh kosa, hajde në dricare. E bus jesh djali, djali tri beqare. E bus jesh djali, djali tri beqare. E lake, lake, lake pupulake. Lale me cato, që bone marajke. E lake, lake, lake pupulake. Lale me tato, Marinën, që në bërë e marake. Hajde, hajde! Dijon me tekse, vështire ke. Më duke se këto gota ti kanë marrë kotë këto. Ju më bajin në torë t'i kini e gjithësi. Dajo, Bruno, prap. Kë dajo ma? Nise kënga. A këtë me dajo. A, këndohet ashtë. Bajet dajo në si vë. Mjafton. E mbaruan të rujnë, do s'kam për mua dhe po e nga trova s'ka që... Je mirë. Shumë mirë, bravo. Hajde, do t'i gjesh zjarë. Bukur shumë, pashtë do. Ha, më janë të gjëmë. Ti më duke shivërsi, unë jenë mosi në vili. Të vazhdojnë kështu i dashur, tani jo nuk ka gupti. Ajo do kur ti më doje, tani jo nuk të hetë. Tani jo nuk të hetë më. Ciao, kotele. Unë të lë nuk më leti. Bash, më duke si përbi. Unë të lë nuk më leti. Më duke si që di. Ej, tërë gjimnazin. Falenderit që këmë më bash. Gjithë gjimnazin e kemi kënduar të këngën. Dëgjoj, që t'jemi. Një sekund, një sekund. Një do t'jemi sinqert. Prit, do t'jemi sinqert. Bruno, për isë vërtetës e mbajta pak me hatër, Klajdi. Se e dija që do e dinte këtë këngë. Nuk isha asë gjë tendencioze nda i te, por nuk e ti. Po ju kujtoni që Klajdi nuk do lagit, sot. Sfida kam baruar. Nuk pjeti mbytur nga e lagura. Duro të do mbytesh. Pse, ka ndo një këngë që se di? Ka the. Jepja. Unë për ne, e kam dhe koleg. E po kjo është me ili, të është me 17 këngë. Jo, këndoj. Cila? Oj, lulia jon, me limona, o. Vazhdoj e Klajdi. Edhe ta di nuk e vazhdoj tekstin e kësaj këngë. Kështu që, më lagni. Lagini, goca. Lagini, që unë, dhjo mua. Mjafton. Se kisha që të stu në parë, pa u lagë. Djem tani du të bëhen gati për performancën të duaj. Që të shtu në park isha pa u lartë, ashtë e putimi të lartë në Kalifornia. Ju valenderoj shumë, për gjithë ka që farëdhërua të sonë të këtu. Djem të bëhen gati për performancën e tyre, lulie në vërtet. O prak vërtet, ose kjo e zjodhi ka pi. Lulia e vërtet tani. Marina, na. Hajde publiku. Hej! Are këse e kënaj që gjithë bashkë. Shoj! Hajde me që plaka pa, shoj!
O lulie, o lulie, plumbi para ta nona udamar. Vai, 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 a ta nona udamar. Vai, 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 udamar, udamar no dam kazon. Rot për faqe ja kondon. Vai, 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 lot për faqe ja kondon. Ka përsjell, ka përsjell te përsjell.